Jam zgjo Metush Braci, nga fshati Trush. Jam i përmytun tash 3 ditë në ujë. Edhe jashtë Orela Shyrqit, shumë kush thot Orela Shyrqit, drejt për drejt nuk e kam drinin 1 kilometër, drejt për drejt vinë për Orela Shyrqit, e futen në shpi këto. Dhe, shikjoni shpin, shikjoni vendin që bon këto, me tokë, me çdo gjë. Tash nuk di kë me fajsu, nuk di ku i me thonë, tash na do na me jetu diku. Je pas është, në mal nuk na kush me shku. Si me na kush me shku në mal, pa është e këtë dëmë, nesër. Pa hi, bash pa bëj shpi në Malkoli. Po nuk na kush me shku as Malkoli, kja bukur. Çfarë do me shku këtu ju përmytja? Do me sa dush, me shpende, me gazh dhe me namin apo çdo gjë, me mise, me çmos. A shkatru çdo gjë. Çdo gjë shkatru komplet, çdo gjë. Sa ditë jeni qenë në përmytje? Sa ditë? 3 ditë. 3 ditë. Të në rrjetë të shyshit direkt. A ka kush me vaj bashkisë? E nuk ka kush bashkisë, i kanë pa dje në lajm aty ka shyrqi, kanë shku dhe deputet, thojnë urret e shyrqit. Të në urret e shyrqit, mërë zëtni. Nuk ka urret e shyrqit, shyrqi nuk ka i mytë në hiq. Ka tokët më tonë bendit, ata në keni me njëzë, me në hoxhin, më mytë. Si ka, është një gjenatura. Ta vinë, shkojnë e fotografojnë, atje ka shyrqi, kja, urë shife, shife, shife liqen, që liqen, më mytë më në mërë zëtni. Kja më mytë, urë, hajde, hajde mos me, hajde urë shife. Shife. Orna. Si direkt u rrjet të shyrqit direkt. Shife. Ha shife kjo shpinë tu. Ha da afro pak. Afro pak. Shife. Fe. Orna zëtni. Ja është orrela shyrqit. Si vjen direkt për i bunët. Direkt. Një të mëta boti, një të mëta boti, rruga e botit, mytet e zona shyrqit, orrelat, a vjen ujë direkt i tu. Janë mëtë mi 10 blloqe tokave të trushit, trushanëve të mi, në zonë Zbërdicë. Kjo është i shkarkimeve, hidrocentraleve. Shkarkimet hidrocentraleve në ujë shët nuk mytet to. Ja e ka ra shi baltë nuk mytet. Kjo është vetëm përmytja hidrocentraleve. Nuk ka përmytje shiut to, nuk bëhet fjalë. Për shi të s'bëhet fjalë. Vetëm hidrocentralet na përmysin tanë kohën. Kanë mjellë gjinja gjunë to, kanë mjellë jonxhe, kena jonxhe, kena gjunë. Njerëz me hallxhi, me mi halle, jetojnë, tanë tohet përmyt në janë, komplet. Unë bashkisë i baj lute bashkisë, me të shpërbly. Te shpia eme, tani ta shoki to, që janë, me to kam i dëm shpërbly. Si i kanë mjellë me halle, kanë gjunë e mend, kanë jonxhe e mend, i madh i vogël. Na jena në fshatin Trush, tokat e Trushit si i merr, në bashkinë Shkodër. Shive ju aktualisht pa shihni vetë ujin. Damet janë bo si marramendëse me thonë, si unë i kam 3 dëlim, kam lëljum, si jam mëtë komplet. Plus pasaj si kam jonxhe, kam tana, kam 20 dëlim i tu, kam edhe 20 dëlim i kam të urrelet e shirësit si kam me qiro, janë 40 dëlim si i kam në nuj. I këtu tesh, i këtu në Trush tesh, është ju pa shihni vetë, që na s'kena që me thonë mo, si na u bo me të mos, është na uji, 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 si me kenë gogol, a bo kja punë. Po shihet është na s'dim që me bo, as a kenë kërkun në lajmet vetëm u bët urrelet e shirësit, ana molit, a qajon, a nej Trushi, a losa përmend, si Trushi është si jetën me bujqësi, me blektori, na s'dim ka me shku motesh, si na s'dim gjo, si na si me kenë, na si me kenë pa kryetar bashkiet, asi pa si sa mos me na përmend kërkush. Si Trushi është fshati më i madh, që jetën me blektori, sot janë 6 dosje që janë të mytë në ujë, plus që atë është uji prap atë u hap. Kërkush s'është përmend, na s'dim ka me shku tash mu anku, si na kena met vetëm të dali ashtu të fol, ashtu po kërkush as kena po ken, po ken me na pru diçka po ken për baktitë, se un kam 3 dëlim, luljum se është bon, se ai s'do të gjë motë, se ai plus edhe janë gjithë mësaj si s'bojnë mo, plus edhe se atë shtu prep, ata thonë televizor si ka ra, u boti ka ra, po na s'shohim gjë këtu. Na s'shohim gjë këtu. Situata është e njëjtë, situata është tu më se ato u hapte, se ata thonë ka ra urrelet, po urrelet do të pinë si ashtu u shtu uji si ato u hap në për tokë të Trushit. Në Trush kërkush se përmend, se kena përmend televizor sa nis, as i san si tokat e Trushit. Por zotë sipërfaqe e madhe është i tu, i tu mund të jenë po aktën një 5 bosë si kojnë ujë herë. I tu, që janë është fill gryka urrelave i tu si është. Ata janë që aktualisht që ato u hap. Ujin si kojnë janë një 5 bosë a 6, janë që si kojnë ujin mbrend sot. Si na janë gryk të urrelave, plus që ato u hap prep si ato u hap ato bën sipërfaqe. Tash na po aktën na i kërkojmë prej bashkisë po aktën. Na i ndijmë paktën për, për, për baktisës, na s'kena që me bo mo tash, s'kena që me bo mo hiç. Po s'dim gjë hiç që me bo tash, nëse që ato u hap, uji gjithkund. Dikush thotë si kanë ra në bët, po u boti në shumë gjë, si këto të në në shumë të u hap nëpër sipërfaqe të ujit.